Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin pa Rrotlla. Vitin e kaluar presidenti Hashim Thaçi mori një iniciativë për të shndërruar forcat e sigurisë së Kosovës në forcën e armatosur të Kosovës. Kjo iniciativë nuk u prit mirë nga pala serbe, kryesisht ajo që ndodhet në Kosovë, por edhe nga bashkëpunëtorët ndërkombëtar, kryesisht nga NATO, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për të folur për çështjen e shndërrimit të FSK-s në FAK dhe për shumë gjëra të tjera si këto, i ftuar në studio është Skovbo, ushtar I ushtrisë daneze. Hello and welcome. Thank you. Happy to be here. Faleminderit shumë që të jem këtu. Kjo nuk është hera e parë juaja në Kosovë. Ju keni ardhur në Kosovë për herë të parë që nga viti 99. Yeah, from 99 and until today I've been here many times, and if you like put it all together, also years I've been here, and I'm enjoying myself every time. Nga viti 1999 deri këtu kam marrë disa herë në Kosovë dhe nëse bëjmë një komparacion, kanë qenë së bashku shumë vite. In 99 you came right after with the. Në vitin 99 ju keni ardhur me forcat e para të NATO-s, të cilat hynë në Kosovë. Cila ishte ndjesia juaj e parë? Yeah, I was among we were activated in Denmark in order to come down here and to separate and to create a peace enforcement, a peace supporting operation. And one of the first feelings I got. Në 99-ën Ministria e Mbrojtjes së Ushtrisë të Danimarkës na ka mobilizuar që të vimë në Kosovë dhe të mbështesëm operacionin pastësor për shlirimin e vendit. I can describe it as a football match where there's a lot of spectators cheering on, let's say, on Pristina. Hey, go on Pristina. Ku kam marrë për herë të parë në Prishtinë, ku kam parë domon qytetarët e rëndomët kanë duat rokit për daljen tonë për herë të parë në terren. So the first time we were out from the gate, young people, older people, and people of all ages were cheering at us when we were going out to patrol with flags, the Danish flag, and cheering on NATO for us to intervene in this conflict and trying for you to create your republic. And that was a tremendous feeling, and from that time I lost my heart in the republic. Nga lëvizjet e para që kemi ndonë nga kampi me flamujt të tanë në vetura, kemi parë shumë të ri, fëmijë, gra, pleq, të cilët kanë duhet rokit në mënyrë të entuziazmuar dhe nga ato kanë filluar që ta humbë zemrën time për Kosovën. This first feeling made you come more and more. Kjo ndjesia e parë ju bëri juve që të vini shpesh më shpesh në Kosovë, apo jo? Pra po vini në Kosovë prej vitit 99 deri më tani në 2018. Aktualisht ju jeni drejtor I Akademisë Ushtarake East Bridge. Me çfarë konkretisht merret East Bridge? Good question. We are facilitating in education of both military personnel and civilian personnel in strategic planning. Ne ofrojmë trajnime të nivelit ushtarak dhe nivelit strategjik, që në aspektin ushtarak pa në aspektin civil. And executing the plans of military operations. Dhe I mbikëqyrëm ekzekutimin e atyre planeve në aspektin ushtarak. And that means we take, let's say, the Rapid Reaction Brigade in Istok. Nëse mund të merrem për shembull brigadën e reagimit të shpejtë në Istok. We can educate them and train them in military standards according to NATO. Mund t'i ofrojmë trajnime dhe t'i trajnojmë duke bazuar në standardet e NATO-s. Let me give you an example. We can take the brigade staff, we can take battalion staff, company commander, platoon commander, and group commander. Nëse më lejoni të marr një shembull, ne mund të marrim stafin komandues të brigadës, batalionit, kompanive, togjeve dhe skuadrave. One thing we do not do that is participating in live operations. Dhe vetëm atë që ne nuk e bëjmë është që të marrim në mënyrë aktive të marrim pjesë në operacion. We are training provider or facilitator. Ne jemi ata që krijojmë apo promovojmë trajnime dhe edukime. So basically the government of Kosovo has a 10-year plan into transforming Pra, praktikisht, qeveria e Kosovës e ka një plan 10 vjeçar për transformimin e forcave të sigurisë të Kosovës në forcat armatosura të Kosovës, ndërkohë që ju e keni një plan prej 4 vitesh për të përshpejtuar këtë transformim. A është ky plan në bashkëpunim me qeverinë apo në vetvete është një vlerësim I East Bridge Academy?
Good question. First of all, the 10-year plan was born in 2016 and means that the 10-year plan should be ended in 2026. Plani ka qenë që të fillon, starton në 2016 dhe të përfundon në 2026. And we were asked to see if we could train the brigade very fast. Dhe është kërkuar që ne ta bëjmë një vlerësim se a mund të trajnojmë brigadën në aspektin shumë më të shpejt. And we have documented numerous times that we can do that into 4 years. Ne kemi dokumentuar disa herë se ne mund ta bëjmë atë në 4 vjet. But the political decisions are, of course, if they want the transition or the education in 4, 5, 6, 7, 8 or 10 years. It's a political decision. Por vendimi politik është ai që përcakton se a do të bëhet në transformimin e 4, 5, 6 apo më shumë vite. Is this a political decision in your opinion, even though I promised I will not make... A është ky vendim politik që varet edhe nga votat e palës serbe në kuvend? Edhe pse të premtova paraprakisht që nuk do të bëj pyetje politike, po prapë e bëj një pyetje të tillë. The 10 years plan from 2016 to 2018 already used 2 years of that plan, which means the transition has not really begun yet. So according to that plan, you have lost 2 years. Nëse bëjmë një krahasim nga 2016 që ka duhet të filloj, startoj plani 10 vjeçar I transformimit të FSK-s në fakt, tani është 2018 dhe jo deri me tani keni humbur 2 vite kohë. So after our conviction, it's important to act on the time laws and to pursue with a very good plan as KSF made. Dhe dëshira jonë është që mos të humbni kohë, dhe që ne jemi të fokusuar që ta bëjmë atë sa më të shpejt dhe që mund të arrijmë planin 10 vjeçar. Please remember that the 10-year plan that is not only about training, it's about acquiring weapons, it's new organizations, it's barracks, it's vehicles and so on. So it's a whole package which are forming an army. An army are formed after maybe 10 years because you also have to have your experience from the soldiering. Plani 10 vjeçar I transformimit të forcës së sigurisë nuk është vetëm plan edukativ 10 vjeçar, por në kuadrin e këtij planit hyn edhe pajisje ushtarake, njëkohësisht edhe me ndërtim të kazermave, por njëkohësisht për të ndërtuar një armatë të tillë duhen edhe një eksperiencë që mund të fitohet përgjatë këtyre 10 viteve. But you still didn't ask my question. What do you think about the vote of the Serbian parliament? Por ju ende nuk ju përgjigjet pyetjes time për votat e serbëve në parlament. A shihni këtë si sfidë kundër Beogradit apo pala serbe në Kosovë kundër Beogradit? You mentioned earlier political questions, but if I'm just, let's say, an outsider looking As an outsider, your pure opinion without military implications. Yeah. I think it's better to have your voice heard, to participate in debate, and try to, let's say, to move the direction of the parliament in your direction. Right now, if you're sitting outside, say, hey, I will not say anything. You are not very constructive in the process. And the process must be make a better Kosovo. So they are sitting anonymous, not doing anything. And on the other hand, nëse bëjmë një krahasim me atë që e potencuar që më herët të listës serbe, aktiviteti I tyre të qëndroj jashtë këtij procesi, po të qëndrojë FSK në forcat armatosura, unë mendoj që nuk është një proces I mirë sepse duke qëndruar jashtë krijimit kësaj force, ata mund të ndihen vetëm të rrezikuar, nga mos pjesëmarrja në mënyrë aktive në parlament, por të pruar në drejtim të duhur, si forcat armatosura të Republikës Kosovës, të jetë edhe pjesë e atij komuniteti që ata I përkasin. And may I add, on the other hand, if you do participate in the process, and you say, yes, we want an army, that also means that an independent country who has an army, they have to recognize the republic. Dhe nëse shoh se ata marrin në mënyrë aktive marrin pjesë në edukim apo në votim, për të qëndruar forcat e sigurisë në forcat armatosura, është në një formë e tregon se ata e respektojnë dhe pranojnë shtetin e Republikës Kosovës për të pasur ushtrinë e vet. And that could be talks between the Serb community and Belgrade.
Dhe kjo do mund të ketë një zhvillim në mes Komitetit Serb të Kosovë dhe Beogradit. Bisedime. In the 10-year plan, do you think these talks will take Në planin 10 vjeçar, a besoni se këto bisedime do të ndërmerren dhe do të kemi mundësi që të kemi edhe një njohje, edhe pse jo zyrtare? As you mentioned in the beginning, I've been talking to a lot of people because I've been here for a very long time. And I'm pretty sure that any suggestions put forward in the parliament, I think they will be adapted. Ashtu që kemi biseduar më herët, kam qenë disa herë kam marrë këtu në Kosovë dhe kam biseduar me shumë individ dhe mendoj se sugjerimet e tyre mund të adaptohen domosdoshmë në parlament dhe mund të ketë domosdoshmë një procedurë më të drejtë. So that means that the 10-year plan will be set in motion. Dhe mund të themi që ky plan i 10 vjeçar është një plan i mirë në atë aspektin domosdoshmë të arritjeve. Vjet në lëvizje. But you still Por ju ende keni një plan 4 vjeçar. Çfarë keni propozuar konkretisht? Ma sqaro pak, të lutem. Yes, of course I can. We propose a 4-year plan where we make it called technical top-down model, which means we begin with the commanders. Ne kemi propozuar se plani i jonë domosdoshmë të fillon nga niveli i komandimit, nivelit të lartë. So when they're getting back to their own units, they can use the skills as they've received from East Bridge Academy through their own organization. Dhe pasi ta përfundojnë trajnimet në East Bridge Academy, ato njohuritë e tyre mund t'i përcjellen te varësit e tyre. That means when we're taking the top layer, we take the second layer, and they can recollect new things taught or from the commander, and they can see it, and the academy say, okay, this makes sense. Dhe nëse bëjmë një krahasim, ne morëm nivelin e lartë komandues dhe zëdhënësin e tij, që ai më pastaj mund të komunikojë me varësit e vet dhe atëherë mund të kuptohet domosdoshmë se si funksionon niveli komandues. And we will do that for all the layers of commanders and privates, of course. Ne këtë bëjmë nga niveli më të lartë komandues deri te niveli më i ulët komandues dhe në aspektin e privat. Of course, we are adopting NATO standards in the organization, but we also teach out management skills. Ne gjithashtu përdorëm apo i adaptojmë ligjëratat tona apo edukimin ton në bazë të standardeve të NATO-s, por njëkohësisht edhe krijojmë programe menaxheriale për të mundur të menaxhojnë me punët e tyre. They will receive a small leadership education. They will get knowledge within administration and good governance. Ata do të marrin përpos trajnimit ushtarak, do të marrin një trajnim të aspektit të leadershipit menaxherial dhe ata mund të adaptojnë më pastaj në organizatat e tyre. Dhe si do e bëni këtë? Well, if we take the staff officers, the program itself are very comprehensive, and it's very many hours in a short time. That means that they will live in the environment where they have to take decisions. Nëse marrëm stafin komandës, është një plan shumë i kompresuar me shumë orë edukimi dhe ata duhet të jetojnë dhe veprojnë dhe të edukohen në fushën ku ata veprojnë. And the staff officers education will be 5 weeks. Dhe edukimi i stafit komandues do të zgjatë 5 javë. In a 6 days week. Në 6 ditë pune. And we will start, of course, 8 in the morning, and we are off around 8 o'clock. Ne do të fillojmë në 8 mëngjes dhe në 8 mbrëmje do të përfundojmë. So we will be running 3 different staffs, 3 different scenarios. Ne i startojmë apo i zhvillojmë me 3 stafe komanduese dhe me 3 skenare të mundshme. With the instructors who are experts within the field of knowledge. Ku instruktorët tanë me njohuritë e tyre që kanë në fushat përkatëse. And that knowledge we of course acquired for when we've been on own courses, but also for own military academies and been stationed outside Europe in different scenarios. Dhe ne këtë kemi përfituar nga edukimet brenda ushtrisë tonë, po edhe në misionet e jashtë vendit. Of course, we have to adapt to the local conditions, but our experience it's very, in the beginning, it's very frustrating for the students, I must say. Yeah. Po, sepse janë 12 orë në klasë. Yes, but then again, it's with breaks, but
if you're learning something new, have to take decisions, have to make orders like an officer. Let's see what they're made of. But Në fillim do të jetë shumë e vështirë edhe në mënyrë frustrative edhe për studentët e cilët do të marrin pjesë në edukimin tonë. Po, sepse është 12 orë vazhdim. Sepse do të jetë një trajnim 12 orësh, niveli i stresimit do të jetë jashtëzakonisht i lartë dhe po mendoj se me kalimin e kohës do të adaptojnë edhe metodologjinë tonë të punës. Praktikisht po e shihni se a munden të jenë të aftë këta njerëz. Yes, they have good qualities. We want to enhance that to make them better, what they're good at. But where their lack of, let's say, knowledge, we will supply that. And we are focusing on let's say, those students who are not very well trained. Ne mund të themi që kanë kapacitete, kanë njohuri të shkëlqyera, por ne kemi pas edhe një analist, kemi bërë një analist tonë që niveli i poshtëm ku studentët nuk kanë njohuri të duara në këtë fushë të ngrisin në nivelin ato ku ne mendojmë që duhet të jenë. And the reason for that, we have the Republic has officers who are very, very, very good. Make no mistake about that. But you have a whole layer down here who needs extra training. Ju keni oficerë të cilët janë jashtëzakonisht shkathtë në punët operacionale të ushtarake, metodologjisë së tyre, ndërsa pjesa dërmuese apo pjesa më e madhe oficerëve apo non-oficerëve të FSK-s kanë një njohuri jo sikur se ata oficerët që janë më të mirë. So the jump in knowledge from the best, from those who are not that good, will be enormous. Dhe qëllimi jonë është që niveli i poshtëm i non-oficerëve dhe oficerëve të arrin kualitetin e atyre oficerëve të cilët kanë shkëlqyer në arenat apo akademitë ndërkombëtare. And we are convinced that after those 4 years or the time the government sees fit for this education, you will have one of the best trained units in Balkan. Nga ato që kemi për ne në qoftë se qeveria dëshiron, pas trajnimit ton 4 vjeçor që ne do t'ia ofrojmë FSK-s, mund të themi se do kishim me pas një ushtri më të mirë në Ballkan. Basically you are bringing in Kosovo the experience. Po e sillni në Kosovë edhe përvojën që ju keni patur në vendet balltike. Only partly. Many of the instructors as we have in East British Academy, they are, let's say, we got Americans, we got Swedes, we got Danes, we got people from England and from Britain. From Germany. But those skills those persons are elected, chosen by me, which means it's the good persons we are taking in. Normally, if you have a bilateral agreement. Nëse bëjmë një krahasim me shtetet e Baltikut, instruktorat tonë në akademi vinë nga vendet e Amerikës, vendet sikur se Gjermania, Britania, Franca, Danimarka, Suedia dhe aftësitë e tyre domon ne I kërkojmë që më të mirët dhe kjo mund të arrijë domon që eksperienca e tyre përposi kanë marrë pjesë në shtetet e Baltikut të transformohet në Republikën e Kosovës. I have chosen those guys and let's say a country X are sending soldiers here to educate you. Unë ata e kam përzgjedhur vet, po nëse marrim për shembull në qoftë një shtet X dëshiron të dërgoj ushtar dhe instruktor në Kosovë, you get some very, very, very good officers, but you also get people who are not that good. Jo, do jenë pjesa aty bataljone apo atyve edukuesve që do të vinë për shteteve X, do të kenë oficerë jashtëzakonisht të shkathtë, po do të merrni edhe oficerë jo të shkathtë. Ose të painteresuar. So we are employing the good ones from different countries who wants to make an extra effort, and those persons has been in different theaters around the world. They have been in working in staff, and maybe today they are enlisted servicemen as officers. Dhe kjo na ka shtyr apo më ka shtyr mua që ti punësoj instruktorët më të mirë të vendeve të ndryshme të cilët kanë eksperiencë, kanë fituar eksperiencë të tyre në vendet apo në misione të ndryshme dhe që ata mund të themi sigur që për tani janë edhe pjesë të misioneve përkatëse në vendet të ndryshme nëpër botë. And that's the old situation. You could get trained by East British Academy, but you could also in some cases maybe meet this individual within his own army when you're working together. Dhe kjo është domosdoshmë si kuadër të akademisë East British Academy, mund t'i shifsh ata instruktor, por njëkohësisht mund t'i hasësh edhe në armatën e tyre duke I trajnuar forcën e sigurisë së Kosovës. In your meetings with the Prime Minister and the Minister Në takimet me kryeministrin dhe ministrin e mbrojtjes së Kosovës, çfarë platforme keni diskutuar me ta?
I gave them the information how we can facilitate the education of the KSF as within the period of transition. Ne kemi ofruar një program, do më se si IBA-ja e sheh apo e parashet se formohet procesi I transformimit fizikës në forcat armatosura. And all our knowledge are described very thorough to the minister and to the prime minister. Dhe gjitha njohuritë tona janë të përshkruara në mënyrë të detajuar dhe janë dorëzuar ministrit të mbrojtjes dhe kryeministrit. And of course it's all according to the 10-year plan. Dhe mund të themi sigur se I gjithë programi është I bazuar në planin 10 vjeçar të fizikës. And in the 10-year plan they have highlighted some areas which are, let's call them issues, as the KSF are calling them. Në planin 10 vjeçar të tyre ata kanë potencuar disa pika të rëndësishme për të marrë më rahat. As far as I believe, for example, it will be... Sa besoj do të jetë diçka si lloji I ngritjes së nivelit të njohurive. Yeah, but I think it's a very good process because an organization who identify the lack of knowledge, that's very good because then you can address it and do something about it. And those 8 or 10 points are precisely what we can deliver to the Republic of Kosovo. Nga programi 10 vjeçar kemi hasur domosdoshmë 10 pika të rëndësishme të cilat janë në programin e transformimit të fizikës në forcat armatosura dhe pikërisht ato 10 programa apo 10 pika të rëndësishme ne I kemi adaptuar në programin tonë që kemi dorëzuar aktorëve përkatës dhe mund të themi sigur që mund të ofrojmë domosdoshmë trajnime më të mira që mund të ketë pasur tonë fizikëja. Okay. A keni aktualisht një marrëveshje me qeverinë? Written agreement, no. We have in the process contacting the government. Of course, we have sent our program forward, very detailed with the end state of our education, but also contracts and draft contracts so they can see where we are. And in principle, if they're signed, we can start in 5 to 6 weeks from today. Marrëveshje të shkruar nuk kemi deri më tani, po marrëveshje të komunikimit apo bisedimit me qeverinë kemi dorëzuar programin ton në mënyrë të detajuar, kemi në kuadër të saj mund gjinen edhe qëllimi ku ne dëshirojmë të vijmë me programin ton me procesin e edukimit dhe kemi dërguar një kontratë dhe një parakontratë dhe kështu qeveria mund të vendosë ku qëndrojnë ata deri më tani dhe më pastaj nëse ata startojnë apo mendojnë që duhet të ketë marrëveshje me ne mund të bëjmë të nënshkruar dhe mund të fillojmë në 5 javë nga momenti I nënshkrimit. Since you mentioned the contracts and the draft contracts and everything. Me që e përmendët kontratën dhe parakontratën, a e keni patur ndonjëherë mundësinë të shihni draft ligjin e Ministrisë së Mbrojtjes në kuadër të ligjit të FSK-s? Security forces? No, I haven't looked at the draft law, but it will be sent to... Ai do të dorëzohet në qeveri me 30 prill. Yeah, I heard that before coming in here, but no, I haven't seen it. But I can say that let's look into the Constitution, if I may. Mm-hmm. There's nothing in the Constitution who permit or who prohibit training, military training. There's nothing in the Article 11, 125 and 126. Nothing will say you're not allowed to do the training. Në draft ligjin e Forcës së Sigurisë së Kosovës nuk kanë pasur rast deri më tani të shqetësoj, por nëse të bëni një krahasim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës në kapitullin e 11 të paragrafeve 1.2.1 dhe 1.5.6, domethënë ato nuk shkruhet në mënyrë decisive si nuk e pengon askënd që të trajnohet në fushat përkatëse. Ushtarake. And if you're looking into the law about KSF, which are there now, you can find them on the KSF's homepage. There are nothing who permitted or says it's not allowed to get education within the Republic's border. Nothing. Në qoftë se e shqetëson edhe ligjin aktual të FSK-s, i cili është në vefasën e FSK-s, ato nuk e precizohet që ligji
apo edukimi nuk mund të ndalohet që të edukojmë brenda kufive të Republikës Kosovës. But what might change, that's the assignment, what the KSF kind of task they have to fulfill in the future, that has to be changed. Vetëm të aspekti i autorizimeve që mund të ketë në të armën, atë duhet që të ndryshojë, domethënë, jo sikur se me tani si është, po duhet të ndryshojë në aspektin operacional. Since we're talking about the law and the constitution, do you feel that the Me qenë se po flasim për ligjin dhe kushtetutën, a mendoni se transformimi i FSK-s në FAK a mund të bëhet me rregullime të vogla ligjore dhe jo majore të kushtetutës? If you're looking into one of the main part of the constitution, that is the security forces has to serve, to protect, defend the republic's border. Në qoftë se e shqyrtoni pjesën më të rëndësishme të kushtetutës, FSK-ja ka për detyrë të mbrojë, të observojë dhe të ruajë kufit e Kosovës. But that is as well a duty of NATO. Por kjo është edhe detyrë e NATO-s në Kosovë. No, not like that. NATO are just are securing the situation and stabilizing the region with its presence. Let's say the Camp Bondsteel, for example, or the headquarters here in Pristina, are safeguarding the environment. NATO-ja në Kosovë dhe në rajone ka për detyrë që të tregojë prezencën e saj, që të krijojë domosdoshmë një ambient të qetë dhe nuk ka për detyrë të mbrojë kufit e Republikës së Kosovës. Yeah, but still creating a Po, përgjithsesi, krijimi i një ambienti të sigurt do të thotë që ti i mbron njerëzit brenda këtyre kufive. Yes, but you can say it's like you have a house without windows, doors, but you have a good big dog. If anybody comes in, the dog will say, woo woo, go away. But you have your own obligation to safeguard yourself, also own responsibility, that you have to have windows and doors in the house. It's pretty much the same if NATO are the big watching dog. It's really dangerous, but if people can slip in. Në qoftë se bëjmë një krahasim, është sikur se ju e keni një shtëpi pa dritare, pa dyrë, vetëm një derë dhe në para derë e keni një qenë i cili mund të lejë në qoftë se vjen një person i pa dëshiruar. Dhe në këtë rast NATO është një rast i tillë, një qenë domosdoshmë që mund të tut apo të friksoj ushtrit përkatëse që tentojnë të hyjnë në Kosovë, po në qoftë se ju keni një shtëpi që ka dyrë dritare, atëherë ju duhet të siguroni që ju t'i mbroni dyert e dritarëve të juaj dhe kështu që të bëni zot në shtëpinë tuaj. So, going back to the first question about the Pra duke u kthyer sërish tek pyetja mbi ndryshimet ligjore dhe ato konstitucionale. I think it will be a legal changes, and I hope it will be adopted in the end of April. And I think it would benefit the country as a whole, that you unite about this idea, one democratic institution as an army. I think it benefit the republic. Ndryshimet do ndonë aspektin ligjor, nuk do të ketë ndonjë shkelje kushtetuese dhe ky ndryshim përmes ligjit të Forcës së Sigurisë së Kosovës do të sigurojë një Kosovë më të mirë e cila ka rrugën e saj drejt prosperimit drejt NATO-s. But still this slow. Por gjithsesi ky ligj kërkon edhe votimin e anëtarëve të parlamentit. Well, the difference from the constitution and from, let's say, normal voting, a law you need plain voting and majority voting. So there's a huge difference in that. And if you have one party of the parliament or government are outside, will not participate, it will be difficult. Në qoftë se e bëjmë një krahasim me ndryshime kushtetuese apo me ndryshime të ligjit, në aspekt në ndryshime kushtetuese ju duhet të keni një shumicë domon 82 vota. 82 vota ku duhet marrin pjesë të gjithë minoritetet në Republikën e Kosovës që janë pjesë e parlamentit, ndërsa në ndryshimet me ligj ju duhet vetëm një shumicë e thjeshtë. 62 vota. Për të miratuar domon një ligj të tillë apo për ndryshuar atë. But I want to emphasize that East British Academy support the political process, which are a democratic process. We think that's very, very good. Dhe mund të shtoj edhe atë që IBA-ja ndihmon këtë proces që të arrijë domon një zgjedhje më të mirë demokratike. Many countries, not only the Balkans,
apart from Shumë Serbia, of vende, course, jo vetëm në but Ballkan, even in Europe, përveç Serbisë wants to sigurisht, see por në Kosovo Europë part of Europe duan që Kosovën ta and shohin si pjesë e part of familjes së the NATO-s. family. Cili është What is mendimi your juaj thought në about lidhje me that? këtë? Well, I think that if you receive the proper training, first of all, you could be associated to NATO, and also in a couple of years, maybe also to the defense cooperation within the EU. Në qoftë se merrni edukimin adekuat, mund të jeni partneritet në të ardhmen e NATO-s, por njëkohësisht edhe të jeni pjesë e mbrojtjes evropiane. And as we see it, is to bring your level of knowledge up nearly to the same level as, let's say, core NATO countries. Dhe qëllimi është që njohuritë e juaja të vinë në nivelin më të lartë apo në nivelin e njëjtë me vendet e tjera të NATO-s. So knowledge you can participate one-to-one. Dhe me njohuritë mund të ofroni një me një. If we're looking into other countries, I will not reveal any clients as we have, but it's no secret that we are talking to other states in Balkan. Nëse mund të them edhe një gjë, pa e përmendur kandidatët potencialt apo shtetet me të cilët ne do të arrijmë një marrëveshje shumë të shpejtë me vendet e rajonit në Ballkan. Well, actually, that was Kjo në fakt ishte pyetja ime radhës. Especially one country who have put out an official tender for renewing the whole military over, I think it's 5, 6, 7 years, and they have a lot of money to do that. Dhe mund të themi një gjë që një shtet mik juaj apo fqinje ka bërë një projekt apo ka shpallur një tender për të rifreskuar komplet armatën e tyre. But that don't change. Now we are back to the first question, why I'm still here and not in that country, because they are ready to sign. That's because in 99 I lost my heart, so I really want to facilitate the state. Dhe mund na bia pet në pyetjen e parë pse unë nuk bëj marrëveshje me atë shtet para se të arrini marrëveshje me Republikën e Kosovës, sepse kam humbur zemrën time në 99-ën këtu. Është një histori dashurie pra. I'm a single. I'm divorced, so yeah, thank you. I can get married again. Me Kosovën. Yeah. Unë jam I divorcuar dhe jam single dhe mund të martohem me Kosovën. Since you mentioned NATO in Kosovo is practically the watchdog. It is. What do you feel about the security situation in general? Meqense e përmendët, NATO në Kosovë është një lloj qeniroje. Çka mendoni për situatën e sigurisë në përgjithësi në Kosovë dhe punën e FSK-s në lidhje me këtë, por sigurisht duke ndarë nga puna që bën NATO? Separating the two of them. Yeah. But in general, in broad terms, I think you have good security services which are watchdog over what's happening within the area. But one thing I'm more concerned about, that's maybe the spillover from the Syrian conflicts, where you have many states' interests, from Israel to Iran to Saudi to the Kurds to Turkey to Russia to United States, and it's a big puzzle. And of course somebody has to act and do something, and that will probably spill over to the areas around those countries, and that's Balkan. Balkan's one of the areas. Në qoftë se e marrëm për bazë aspektin e përgjithshëm të sigurisë në Republikën e Kosovës, mund të themi që është stabile, por nëse bëjmë një lidhshmëri me Sirinë, e cila për momentalisht ka shumë shtete të cilat kanë interesat e tyre dhe në një formë apo tjetrën ato do të jenë të atakuar dhe me vetë faktin që ato të atakohen për interesat e tyre, gjithë problemi mund të bartet në vendet e Ballkanit dhe ku edhe Kosova është pjesë e saj. But the general situation in the security situation in the Republic, I think it's stable. Of course, there's always incidents. Incidents occurs in every country. Dhe në aspektin e përgjithshëm, siguria në Republikën e Kosovës është stabile, po e cila atakohet her pas here me incidente të ndryshme, po është gjë normale, sikurse në vende të tjera si mund të ndodhë aksidente. But you may know that both of the... Por ju e dini shumë mirë nga historia që të dy luftrat botërore kanë nisur në Ballkan. But then again, one should learn from history and change your behavior into the future and try to cooperate instead. Në aspektin historik, ne duhet të mësojmë nga historia, por të ndërtojmë një të armë të sigurt
dhe po të krijuar një partneritet me vendet të cilat janë mikët të Republikës Kosovës. The balance are more equal. In this case, I can add that if the balance are more equal, if you look into some of your neighboring countries, one country perhaps here and maybe you are here in, let's say, military assets facilities, and if you're more equal, it'll be more costly to do something. So I think it's spot on to raise the knowledge and execute the 10-year plan. Në qoftë se bëjmë një krahasim me vende të tjera, ka disa ushtrisë të cilat kanë nivel jashtëzakonisht të lartë dhe jeni në nivel pak më të poshtë, më të ulët, dhe nëse filloni të edukoheni në nivelin e duhur, mendoj se shumë shpejt mund të vini në nivelin e tyre dhe mund t'i atriboni domosdoshmë që të arrihet një partneritet apo t'i tregoni edhe fuqinë e juaj në raport me atë shtetin që është në nivelin shumë të lartë. What about how do you feel about Kosovo regarding the... Çfarë mendoni në lidhje me pozitën e Kosovës sa I përket terrorizmit global? Yeah, but we have seen, if you're talking about terror, we've seen it in Sweden, we've seen it in Denmark, so even very safe countries with a well-educated police force and well-educated military, there's still terror occurring. And we know that the ISIS warriors, there's been some from the Republic going down, it's common knowledge, and quite a few. Në qoftë se flasim për terrorizëm në nivelin global, Suedia, Norvegjia si vende më të sigurta me një edukim të mirë të nivelit apo institucionet të sigurisë, nuk kanë mund të mbesin imun ndaj sulmeve nga shteti islamik, dhe Kosova e cila në mënyrë aktive ka dërguar apo janë dërguar domosdoshmë qytetarët e saj kanë ikur që bashkangjitën shtetit islamik, unë mendoj që kjo mund të vijë domosdoshmë në Kosovë në një pozicion jo të favorshëm në raport me luftën kundër terrorizmit. And I know that the security services of the Republic are sharing information with the counterparts in Europe, because that's also a reason to enter the European community, to come closer, and that is to work with them. So I know they're doing that. Unë, sipas informacioneve të mia, institucionet të sigurisë së Kosovës bashkëpunojnë me shtetet partnere, mike që I kanë në shkëmbim të informacionit, sepse ashtu si jemi të njohur ne me çështën përkatëse, edhe shkëmbimi I informacioneve është një rrugë udhërrëfyes për të hyrë në zgjerrjen e Evropës. Going back to the same question about the... Duke u kthyer edhe një herë tek transformimi I forcave të sigurisë së Kosovës në forcat armatosura. Çka nëse nuk ndodh? Kjo nuk do të ishte rasti I vendit të parë në botë pa një ushtri. No, but then you have one of the best forces to help the civil society in disasters. But again, take your own responsibility. I can just think of one country who do not have an army. Iceland. That's Iceland. Në qoftë se bëjmë një krahasim, në qoftë se nuk arrihet, domosdoshmë që në qoftë as me ndryshimet ligjore apo as me ndryshimet kushtetuese, të qëndrohet forca e sigurisë së Kosovës me mandat apo në ushtri, mendoj se FSK-ja në misionin aktual ka për detyrë apo është specializuar në ofrim të asistencës në raste emergjente edhe katastrofave natyrore, ndërsa I vetmi vend që më kujtohet mua se nuk ka një ushtri është shteti I Islandës. And I can add also that to receive education, that's not a violation of the law, the Constitution. So in principle and technical, you can get trained by EBA, let's say for 4 years. In that 4 years' time, they can discuss to say, yes, we have a new law, a new constitution. But after 4 years, you cannot take the education as you have received from the people or from the soldiers. Në aspektin principial apo dhe teknik, edukimi nuk mund të pengohet qoftë në aspektin ligjor, po as në aspektin kushtetues, për të parandaluar që të edukohesh dhe mbas këtyre 4 viteve të cilat mund t'i ofrojë IBA-ja, domosdoshmë shteti mund të fillojë të mendojë a bëjmë ndryshimet përmes ligjit apo përmes kushtetutës, por çka është esenciale është që edukimi të cilin e kanë marrë oficerët përkatës është një edukim që nuk do t'i
shly askush nga truni dhe kanë një edukim që kanë përfituar për 4 vite. That means if the political will are not present to change the law or the constitution, It will come a time. yeah, exactly. Then they receive the training and they're ready to take next step. Dhe në qoftë se në aspektin politik nuk arrihet marrëveshjet, qoftë në aspektin ligjor apo kushtetues, është më rëndësishme që forca përkatëse e ka arritur domosdoshmë që të edukohet në nivelin më të duhur dhe mund të bëjë hapën tjetër. D'accord. Anyways, it will be like still Kosovo will be like. Pra gjithsesi do të mbetej që Kosova do të ishte si Islanda me një marrëveshje me NATO për mbikëqyrjen e sipërfaqes së vet, ndërkohë që FSK-ja do të merrej me menaxhimin e katastrofave. Yeah, like it has done for since you were born, let's say for 10 years ago. Let's say a non-official. Praktikisht një forcë zyrtare ushtarake. Yeah. Kjo është mund të arrihet që të ketë një marrëveshje sikurse është deri më tani nga shpallja e pavarësisë apo nga lirimi i Kosovës në 99-ën, që aspektet në hapësirës ajrore ta kontrolloj edhe ta siguroj NATO-ja, ndërsa në aspektin e ofrimit të katastrofave civile emergjente të shërbej FSK-ja. As you mentioned, an army does not say only training, does not say only knowledge. It says arms, it says... Meqense e përmendët, një ushtri nuk nënkupton vetëm një uri, vetëm trajnim, por armë, ndërtesa dhe gjithçka tjetër çfarë i nevojitet një ushtrie. Çfarë mendoni për këto elemente të tjera që i nevojiten ushtrisë? Can you tell about it? There's a saying that it takes just the politicians 5 minutes to disband an army, to say you're not in service anymore. But it takes 10 years to build an army. And that's pretty much true. Është një thënie e cila thuhet se për 5 minuta politika mund ta shkatërrojë një armatë, ndërsa i duan 10 vite për të ndërtuar atë. And if you're looking into the 10-year plan made from the KSF, 10 years is a long time. Nëse shiqoni planin 10 vjeçor të FSK-s, është një plan afatgjatë. And this 10 years are made in different phases. Dhe ky plan është i ndarë në disa pjesë apo në disa faza. And phase 1 are about requiring the necessary training. Dhe faza e parë ka të bëjë me pranimin e trajnimeve përkatëse. Phase 2, 3, 4 and 5 is about furnishing, about requiring the weapons, building barracks, vehicles, and so on. Infrastructure. Faza 2, 3, 4 përket me kërkim të armatimit, pajisje me armatim, ndërtim të kapaciteteve objektive, domthonjë kazermave dhe kështu me radhë. And it makes sense that you take the training prior, all the assets first. Dhe kjo është domthonjë që e ka shtyrë që qeveria të planifikojë që së pari faza e parë të jetë faza e edukimit, që më pastaj pjesa tjetër mund të inkorporohet. Okay, John, is there anything I didn't ask and you want to highlight? Mirë pra, John. A ka diçka që nuk të pyeta dhe që dëshiron të nënvizosh? Përveç pjesës sigurisht që ke rënë dashuri me Kosovën. Well, of course, my heart tells me that I will be here, down here for the next 4 years, facilitating the transition into an army. I hope that, really. Mund të them në mënyrë të sigurt se nga ndjenjat e zemrës që i kam, do të qëndroj në Kosovë për 4 vite të ardhshme dhe t'i ofroj ndihmën time që FSK-ja të bëhet ushtri. A keni ndonjë mesazh të drejtuar popullit të Kosovës? About the KSF, be proud of it. It's a fantastic institution. You have so many fine young men and women serving there, and it's a pillar of the society. So be proud of it, embrace it. Por qytetarët e Republikës Kosovës duhet të ndihen të jenë krenar me forcën e sigurisë së Kosovës, se ka një strukturë të mirë dhe ka oficerë, djemë dhe vajza, të cilët kanë nivel jashtëzakonisht të shkëlqyer të edukimit dhe integritetit të tyre personal. Okay, John, I thank you very much. I really hope you'll have the opportunity to John, të falenderoj shumë dhe shpresoj që ju të keni mundësi që të jeni sa më i suksesshëm në punën tuaj në Kosovë. Thank you. I'm happy to hear that. I hope so also. Faleminderit, shpresoj dhe do të ndihem shumë krenar për këtë. And after 4 years, I still expect. Dhe pas 4 vitesh, ju pres sërish në studio me rezultatet e punës tuaj. The result will come after already after 2 years, because we are making adjustment of the next 2 years. So
Sa përket rezultateve do t'i merrni brenda 2 viteve, jo 4 vjet. So, in 2 years we will see. Pra në 2 vjet do të shihemi sërish. Patjetër. Thank you very much once again, Thank you. and we'll see again. Të nderuar teleshikues, unë ju falenderoj që qëndruat me ne në emisionin Rrotlla. Unë ju lë takim javën e ardhshme sërish në valët e Radio Televizionit të Kosovës, si në toksore dhe në satelitar. Ndërkohë të gjithë diasporës i them mirupafshim.